Ti ke punu ke Zëri i Popullit. Po, jam shumë i lumtur që kam punu ke burri dheut ke qenë. Jam bërë gazetar në kohën ti. Shkoj ke Zëri i Popullit që pikë sa ballë burri dheut. Në kohën që ti në kohën që ti s'kishe po, shkollë, për Zërin e Amerikës pikën e shkollës, unë punoja në Zërin e Popullit. Ti ke Zëri i Popullit, ti ke qenë komunist 24 orë, ti Zërin e Popullit njeh po burri dheut. Ça njeh ti? Mos më trego Zërin e Amerikës. Ore ti ore ti s'ke. Lutem shumë. Zëri i Amerikës është media, mor. Çfarë çfarë është? Çfarë? Zëri i Amerikës është Është zëri i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Përderisa refugjatët e Amerikës thonë, ne njohim Amerikën, jemi njerëz që njohim Amerikën, ne vaj halli ku jemi, jemi zëri një refugjat i Amerikës është zëri i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ore, atë televizionin si dhe New York Times në lexon si si zërin e popullit nga zërin e Amerikës. Dëgjo mor miku im. E të prove shumë tani. Nga refugjat në Amerikë, nuk mund të vish të thuash jam analist i Amerikës. Jam doktor shkencë në Nga refugjat. Është doktor, por Ti ke qenë Zëri i Popullit, ti ke qenë spiun, ti ke qenë spiun më madh, ti ke qenë spiun i lagjes së burrit, dhe unë kam pas një lagje, kam pas në shkallë, tani mos të hapim barkun, po, po ti ke qenë spiun i lagjes së burrit. Ti nesër shkon në gjyq ti. Pa rrima tani. Ore, ti do përgjigjesh në do përgjigjesh në gjyq. Po më çon në gjyq më burrit. Po shkon në gjyq. Po ti do më çosh në gjyq. Po në gjyq. Se po flet në mënyrën më të papërgjegjshme të botës. Po fole për Zërin e Amerikës. Sa preken për komunizmin këta, mo fol për Zërin e Amerikës fol çik më. Zëri i Amerikës për Zërin e popullit fol si duash. Zëri i popullit po, po ke po- punuar, ke punuar me vite atje, ke qenë punëtor i rregullt, ishe në lagje, ke ke mbledhjet e frontit. Kam pas dy shkallë, dy shkallë. Në mbledhjet e frontit, na rrinja aty ke penxheret. Zëri i popullit ishte zëri i Shqipërisë atë kohë. Zëri i popullit ishte zëri Enverit, po po për Enverin. Zëri zyrtar. Ishte zëri zyrtar, po zëri zyrtar. Përveç të tjerave ti edhe Bataki. Zëri popullit. Ti edhe për shkak të botës po rri pra tani. Jo, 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 gjëra personale. Fol, po ti je një lloj batakçiu. Fol me respekt, fol me respekt sollën PD. Fol me respekt për zërin e Amerikës. Kishe një motër kurve sollën PD dhe erdhe pastaj. Po ti je një një refugjat. Jo, jo, jo. Regjia. Audion, ule audion, regjia s'ka lidhje. Një një pis i pa i pafundëm. Regjia këtu s'ka nuk ka lidhje këto janë të papranueshme. Si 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 ka papranueshme? Jo, jo me gjëra personale. Regjia nuk pa taksi. Nuk ka lidhje. Pa taksi. Nuk ka lidhje.